Pak dit më parë, teksa ishte eftuar në trotuar, Antonela Berisha bëri një deklarat për të cilën në komentua shumë nga publiku. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Si tem, diskutimi asaj puntate ishte paraja, për të cilën ish konkurentja për puthën, u shpresa shumë e rëndësishme për të, dhe sa asnjë mashkull nuk duhet t'i afrohet nëse nuk është boss. Mashkulli po nuk ishte boss, mos të më afrohet, sepse duhet të mi plotësoj të gjitha kushtet. Edhe dikur kur martoheshe, pyesni na ka burri shtëpi, a ka toka, që të mos vuaj gruaja. Pse të vuaj ju në 2022-ën, tha Antonela. Mirë po një reagimi papritur ka ardhur nga ana e Mevlani. Me anë të një postimi në Instastory, a i ka thumbuar Antonelën të ka shkruar. Me pak fjallë një që s'kemi lek, që s'jena bosa, i bie të rrim beqarë. Hap një sy quna se nuk ju dashkan ju, po lekët e juaja. Kujtojmë se marrëdhënia mes Antonelës dhe Mevlanit ishte një nga më të komentuarat në përputhen, që krijoi shumë afeksion tek publiku.